Më i miri me më të mirët. Oje. Radio Llapi. 103.2. Heshtja dhe unë. Tani s'jam ai që isha. E dy që me ty më s'do jem. Ëndrat që unë kisha, emrin tënd më s'do ta ken. Edhe pse larg të je çdo çast mendoj dhe jetoj me ty. Përsëri të them të dua. Por si duket kjo për ty ma s'ka rëndësi. Sa vonë unë joftëm shumë vonë për të qenë bashk. Si kur të mundja të ktheja kohë brapa, tjetër s'kisha dasht. Me një mall plot dhëmbje, ndalëm shkruaj këto fjalë. Tu fol vetë me vetën, tu të menduaj pa ndalë. Dhe më dridhën duar të pak me frikë mall. Kur e di se më ke harruar, për ty jam i vdekur, nuk jam gjallë. Dhe marrë telefonin e dua të thras. Jo, them vetë me vetën, më mirë mos të flas. Më mirë është heshti se mos po të pengoj. S'dua as të të shkruaj, pasi ty s'të takoj. Ndez një cigare se ndoshta kujtimi yt digjet bashkë me të. Por në fakt, po digjet jeta ime. Vetmia po më shtohet dashuria gjithashtu. Në këtë natë pa gjumë vetëm heshtja më shoqëron. I humbur në kujtimet e mia, e zemra vetëm ty të kërkon. Të thërras ty e dashur e më përgjigjet heshtja. Pra shoqërohemi ne dy, heshtja dhe unë, vetvetja.